Deporton. E gabon topin e vjedh Fels. 3-2 situat. Çfar pasimi i bukur i ti. Pa shikuar, no look pass. Është i vetmuar atje. Poshtë, topi bukur i vjedhur atje kundër Sulm dhe shumë lehtë për Johnsonin, Isaiah Johnson për IT. Topi vjedhur tani nga Isaiah Johnson që realizon edhe 2 pikë të reja. Shkon pasimi i Titek. Në anën tjetër tek Altin Morina. Isaiah Johnson për 3 pikë, është i saktë. Realizon Sporti Fels nuk shënon. Isaiah Johnson atje e përcjell mirë, nuk ishte, ka edhe 6 sekonda për këtë sulm. Korević në anën tjetër skapu, ufa, lëvizje bukur mashtruese dhe treshe e Johnsonit në këto minutat e para të ndeshjes. Bukur në anën tjetër Deportan Isaiah Johnson. Dori më efikas në pjesën e parë tek të dyja skuadrat. Deportim atje, opala dhe për mrekulli. Deri në fund. Elisa Zerit, kundërson Johnson, shkon deri në fund. Kundër përgjigjen shpejt. Prizrenasit që realizojnë pikët e para në qerekun e dytë. Vjen kundër përgjigja e Isaiah Johnson. 3 pikëve e ekipit të Raovecit. Me gjitha të starti barabart, mund themi dhe rimo tani. Edhe 2 pik të reja nga i humbur tani Mejer si për menqëm. Dimit e Kajzia Johnson që realizon edhe 2 pik të reja për të barazuar gjithë shka. Cili ishte edhe MVP në kuadër të kupës për ligën e parë. Pas deportimin mjaft të bukur nga Isaiah Johnson. Filluar të luajë një mbrojtje më agresive ka kërkuar Minçev. Urim Zenelaj atje, rëshet Drilon Hajrizi dhe nga këndi këtë herë Lanson. 73-46. Johnson dalë në gjysmë distancë, realizon 16 sekunda deri në fund të qerekut të tretë. Topin e parë kanë Gjilanasit me Meyers. Me njëherë një të tim për 3 pikë, është një sakte dhe njëherë Isaiah Johnson. 5-3. Pra ndeshja e nesërme tek femrat në fakt është nga Liga Unika arrohet përmend nga skuadrat e Superligës tonë, pra dueli 2. Aringi shpil atje komplet mbrojtjen e mashtroj në anën tjetër i lindi atje që nuk e shënoj. Filloje kupa e Kosovës, ajo natërështë ka me rëndësi për ekipin e Golden Eagle-it, një titull dhe një kup tjetër. Topi i parë në duart e Gjilanasve, Isaiah Johnson me një lëvizje e bukur e tij dhe realizon pikët e para për 3 presionin e ekipit të Raovecit. Isaiah Johnson për 3 pikë, është edhe një herë i saktë. Shënim kësaj radhe për Pejën. Si zakonisht qendrim Demi që drejton aksionet e skuadrës, ja dhe pikët e... Johnson. Gjuan për tre, është i sakt. Isaiah Johnson. Jo i sakt, por për sëri rekuperojnë topin Gjilanasit. Qetson Ibrahimi aty, Johnson tani aj, Gjuan për tre dhe është i sakt. Isaiah. Edhe ti, Arjan me meti. Bukur tek Isaiah Johnson që realizon pika e 7 e Johnson. Shqiptrore tek bashkimi Demi tek Johnson që të nga gjysmë distanca e realizon nga një pozit mjaft e vështirë.